raportoi zona Teut lërët shpit ju shprej ngushlime për këtë humbje dhe t'ju falenderoj shumë që gjithët forës naturisht të inkuadroni dhe të bashkëbisedoni me neve në transmitim të drejt për drejt në politiku. Faleminderit çështë. Faleminderit për ngushëllimin. Njëkohësisht i falenderoj gjithë ata që na kanë ngushëlluar e po na ngushëllojnë vazhdimisht. Po. Sepse dhimbja nuk është vetëm e familjes, nuk është vetëm e jona, po është e gjithë kombit shqiptar. Zonja Agjiu, si e patë gjithë këtë zhvillim me shumë epizode edhe derim tani me përmasa të jashtëzakonshme dhe them drejtën një dhimbje që na ka kapluar gjithë neve. Si e patë ju marë parasysh se ju e keni njohur të ndjerë? Kushtrim them drejtën prej moment kër e kemi pasi në gjarje. Ndoshta qenit nanë, edhe duke njoftë vetë Liridonën. Unë jetoj, për ata që nuk e din jetoj të njëjtën anë, edhe gjithë antarët e familje, sigur se gjithë, sepse prej vitit 90 punoj njëjtën shkollë, kam qenë mësuese aty, duke njoftë përsa afërmi, nuk kam besu kur që ajo ka mujtë me qenë në një moment kër nuk mundet me rezistu për fëmijët e vetë. Dhe qenit non, besoj që nëna është shumë ma përkushtume për fëmijë se sa një babë. Dhe aq ma tepër që ajo për balë, post fakti që është prejnë besë, mos flasin për pjesën tjetër që ne endë nuk e dim, por në këtë rast, është diçka që në kalon të shokum, në kalon pa fjallë, është diçka që nuk po mune me imaginu, sincerisht, jo vetëm tash në këtë rast Liridona, që është dhimbje për krejt këtanë, sepse vërtet pa politikë, se nuk është në këtë rast normal që thash jetojnë këtë vend, dhe përdu me thonë që këtë vend, sidomos Lugu Qarraguajës, është pikrisht vendi ku i kemi 376 vrom në meje. Dhe me thonë plak për gjitha andë. Edhe mas pakti, dhe me thonë, kemi mendu që mundet me ndodhë një rasi t'il, e aq ma tepër prej një bashkëshorti. Mirë po, për te imaginatës një rift, për ndodhë edhe kjo. Krejt që ka muna me thonë nësot në këtë ngushëllim, për familjen që është shumë e fort, është një lehtësim për neve, që Liridona është rivorosë sot, në vendlinjën e saj, aty ku kanë mundësi prind, nona, motrat, vlëzrit, po edhe ne, edhe shokët e shokët, që kanë ardhë prej diaspore për gjitha ne. Janë bashku sot në këtë rivorim, të pak të në të kenë mundësin të aqunit lullet. Zonja Agjiu, si e kujtoni Liridonën ju, dhe kur ka qëtë momenti i fundit që e keni takuar, nëse e keni takuar periudës fundit kohore, me që ajo ka jetë?